Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë të re informative në ADYCNN. Opozita protestoi para portit të Durrësit për të kundërshtuar kontejnerët me mbetje të rrezikshme që pritet të mbërrinë të hënë në këtë port. Partia Demokratike bëri thirrje që kjo çështje të hetohet nga SPAK dhe jo nga Prokuroria e Durrësit. Kontenierët me mbetje të rrezikshme pritet të rikthehen të hënën në portin e Durrësit. Burimet i thanë ADYCNN që Ania Moliva me flamur turk do të ankorohet në port në orët e para të së hënës. Kjo ka qenë arsye që opozita së bashku me qytetarët për 40 minuta protestuan kundër mbetjeve që do të grumbullohen duke vendosur alarmin tek rreziku për shëndetin e qytetarëve. Nën kryetari i Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe deputeti i këtij qyteti, i bëri thirrje SPAK-u që të hetojë këtë veprimtari dhe mos ia lërë në dorë prokurorisë së Durrësit. Është e pamundur që në portin e Durrësit të hyjë gjithë ky material toksik, të niset nga porti i Durrësit dhe të mos ketë dieni niveli më i lartë i qeverisë Tirana. Kjo është skenkrimi, kjo nuk është vetëm për t'ia transferuar prokurorisë së Durrësit. SPAK-u duhet të tregojë që këto 100 kontejner i ka në sy jo për t'i zënë syt. Po për të bërë drejtësi. Kësaj proteste ju bashkua edhe ambientalisti Sazan Guri, i cili bëri thirrje që mbetjet të mos pranohen në Durrës. Që edhe djalli të organizonte do të vija me i kem prap, sepse jam i bindur qfarin do të vendim në të gjem, kur nuk dihet që qfar është, kur ambientalistët e botës, shoqatat e Bazelit dhe ambientalistët e shteteve tjera i cilësuan si mbetje super të rrezikshme. Protestuesit edhe një herë refuzojnë që Shqipëria të rikthehet në një vend mbetjesh të rrezikshme. Ne kërkojmë që këto të largohen prej këtu dhe të rregullohet gjithçka për banorët e qytetit Durrësit. Ajo maskë që u mbaj sot do të jetë maska që secili prej jush do të mbaj në ditët në vijim, pas ditës së nesërme kur këto mbetje të marrin dhe të zbarkojnë pikërisht në qytetin tonë. Demokratët kërkuan nga qytetarë që protestat të përshkallëzohet, duke mbështetur mosbindjet civile të opozitës të martën e 29 tetorit. Partia Demokratike po mbledh informacion zyrtar që më pas do t'i përcillet SPAK lidhur me shpenzime dhe financimet e takimit të kryeministrit Rama në New York. Njoftimin e dha antari kryesisë së Partisë Demokratike Belin Kılıçi, ku zbuloi se në ditët në vijim do të depozitoi të gjitha të dhënat për deklarimin e rrem të kryer nga Rama në deklaratën e pasurisë së vitit 2016. Ndër sallat më të famshme dhe të shtrenjta të globit në Gotham Hall, 1356 Broadway, në zemër të Manhattanit në New York. Sa ka kushtuar qiraja e sallës në këtë ambient? Fonia, ndriçimi, LED wallet, shërbimi i sigurisë dhe kush i ka paguar këto fatura. Për të gjitha këto shpenzime, Partia Demokratike po mbledh informacion zyrtar, i cili më pas do t'i përcillet SPAK-ut, por mbi të gjitha Partia Demokratike ditën e vijim do të depozitojë të gjitha të dhënat për deklarimin e rrem të kryer nga Edi Rama në deklaratën e pasurisë së vitit 2016. I takon organeve të drejtësisë të gjejnë kush janë këta bamirës që shpenzojnë me qindra mira dolar për dhuratat dhe qefet e Edi Ramës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi këto janë vetëm disa nga aktivitetet që janë mundur të zbulohen nga opozita dhe Partia Demokratike. Ndërkohë, gjerasin sërish, tëftoj qytetarët shqiptarë të bashkohen thirrjes Partisë Demokratike për mosbindje civile, ditën e martë, më datë 29 tetor, ora 17:00. Një tjetër moment për të cilën pati reagim të fort nga Partia Demokratike ishte edhe pjesëmarrja ambasadorve në takimin që kryeministri Rama mbajti në New York. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi e cilësoi një fenomen kriminal dhe shkrirje të shtetit me partinë. Kjo është aq evidente sa që edhe ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kombet të Bashkuara, Itali, Gjermani, Greqi dhe Çeki në dhunim brutal të ligjit marrin pjesë në aktivitete partiake me qytetarët shqiptar që jetojnë jashtë duke shpërdoruar funksionin, duke përdosur figurën e përfaqësuesit të shtetit shqiptar në botë, si dhe duke cënuar barazinë e palëve në zgjedhje, shkruan Bardhi. Gjithashtu, kreu i ligjvënësve demokrat saktëson se sipas ligjit, ambasadorëve nuk u lejohet të marrin pjesë në veprimtari të partive politike, ndryshe mund të shkarkohen nga detyra. Bardhi ka kërkuar reagim nga presidenti i Republikës, ndërsa njofton se po përgatitet një kallëzim penal në SPAK ndaj Edi Ramës, Tauland Ballës dhe ambasadorëve të cilët morën pjesë në takim.
Pasurit të luajtshme dhe të paluajtshme në pronësi të 15 personave të hetuar për trafik droge dhe pesmarje në grup kriminal në Itali dhe familjarve të tyre kërkohen të konfiskohen nga prokuroria e posaçme. 15 personat për të cilët kërkohet sekuestrimi pasuris janë hetuar në kuadër të operacionit të koduar muratori, i cili në 5 shkurt të këtij viti çoi në ekzekutimin e 92 masave të sigurisë nga prokuroria e Firenzës dhe SPAK, 65 prej të cilave për shtetas shqiptar. Prokuroria e posaçme ka dokumentuar të gjitha pasuritë e këtyre shtetasve në Shqipëri dhe ka arritur në përfundim se kemi të bëjmë me investime me para të përfituara në mënyrë të palishme nga aktivitet kriminal, më konkretisht trafiku i lëndëve narkotike nga Shqipëria në Itali. SPAK njofton se ka identifikuar në Shqipëri 76 pasuri të vëna prej tyre dhe disa llogari bankare. Organi akuzës kërkon konfiskimin e 43 makinave, 18 pasurive të paluajtshme dhe 31 kompani private. Vetëm gjatë ditëve të tetorit rozë, 50 gra kanë zbuluar se janë prekur nga kanceri i gjirit. Ekspertët të Institutit të Shëndetit Publik thonë se rastet me këtë sëmundje janë shtuar ashtu si dhe në të gjithë botën. Ata rekomandojnë kontrole periodike për kapje në stadet e hershme dhe zgjatjen e jetës së gruas. Afro 50 raste të reja janë diagnostikuar me kancer gjiri gjatë ditëve të tetorit rozë. Ende pa umbyllur muajin ndërgjegjësimit kundër kësaj sëmundje, ekspertët e shëndetit publik flasin për rëndësinë e fushatës së depistimit për kapjen e hershme të kancerit të gjirit. Ky numër shkon diku te 30-50 raste të reja që vijnë vetëm si rrjedhje fushatës së intensive, pra gjatë tetorit rozë. Nuk mund të themi në këtë moment për stadët, por fakti që fushata ndihmon në identifikimin e hershëm të rasteve, na bën të mendojmë që shumica e tyre janë stade më të hershme. Pra, stade kur grat diagnostikohen nëpërmjet mamografisë, që do të thotë pra që nuk e kanë të dukshme atë shenjën apo atë shqetësimin që i bën të shkojnë bën një ekzaminim. Por Genta Qyriako, eksperte në Institutin e Shëndetit Publik, rekomandon çdo grua dhe vajzë që kontrollet e gjirit ti planifikoje edhe për 8 tetorit roz. Çdo grua dhe çdo vajzë duhet të krijojë kalendarin e saj të shëndetit dhe duhet të ndiqet periodikisht, periudhën se kur mund ta zgjidhë vet. Madje nuk rekomandohet detyrimisht në tetor, sepse ka shumë ngarkesë. Dhe ngarkesa shoqërohet mund të shoqërohet edhe me ndonjë gabim të mundshëm. Kështu që është shumë mirë që gjatë gjithë vitit secila nga ne të bëjë një plan se kur është periudha më e mirë e ndjekjes se kontrollit shëndetësor ku përfshihet edhe gjiri. Kanceri i gjirit është shkaku i parë i vdekjeve nga kancerit e gratë. Vetëm në 2023-shin, më shumë se 200 gra u punjetën nga kjo sëmundje, ndërsa gjatë një viti janë diagnostikuar me këtë kancer 750 gra dhe vajza. Sipas ekspertëve, kontrollet periodike bëjnë të mundur kapjen në stadet e hershme të kancerit dhe zgjatjen e jetës së gruas. Në një kohë kur institucionet shtetërore investojnë për lloj-lloj projektesh dhe abuzojnë me miliona euro, një fëmijë me aftësi ndryshe është braktisur nga përkraja shtetërore, duke lënë të përballojë jetën me pensionin e gjyshërve. E tillë është historia e Angelos nga Elbasani, i cili bashkë me gjyshërin po përpiqet të mbijetojë. Angelo është nga ata fëmijë me aftësi ndryshe, të cilët nuk e patën shansin që jetën ta përballojnë me prindrit e tij. Pas lindjes, prindrit e Angelos u ndan dhe ëma vijoi jetën me një tjetër bashkëshort, ndërsa Angelo mbeti nën kujdesin e gjyshes dhe gjyshit të tij, të cilët e kanë rritur dhe janë përkujdesur për të. Sot që Angelo është 16 vjeç, gjyshja tregon vështirësit, por edhe pamundësinë që ka për të vijuar shkollën. S'kam çat bëj, goca më la se u martua. Dhe dhëndri, masi u ndan, as është përgjigj për çunin. Edhe unë qatë bëjë, në rrugët nuk e ndirë dotë. Duam, zduam, a e është njërimit gjitha dhe në dhimëset. Do të lash, do të ndrosh, do të akosh, do të ndirësh, herë do, herë zdo. Ka dhe i takë të katë veta. Ka që në kopërsht, ka maru kopështin, maru edhe shkollën në nëndveqare zëra jetë. Tani është për shkollë, për arsye sepse plus që shkollat janë lartë, por nuk e qoj do të sepse nuk kam mësuese ndihmëse. Transporti s'ka, detyrimisht nësë jemi gjendje të qoj e do taksin, ku kemi lek për taksi. Sikur të mos mjaftojnë këto vështirësi,
Autoritetet shtetërore i kanë hequr edhe pagesën e kujdestarisë gjyshes, duke lënë që të përballojë jetesën vetëm me pensionin e të shoqit. Neve këtu, në Elbasan, e repashëm qënë të Iran, mu dhe ma hoqën ata të komisionit. Thonë gjasmi që nuk është grupi parë, është grupi dytë. Pavarësisht se nuk është grupi parë, a i grupi dytë, pa i duket. Një ankuar për këtë situatë në bashkinë e Elbasanit, po, ose në shërbimin social? Jo, do e ndimoj me ushime, jo ande i po këtej. S'kemi që të bajmë të kanë e këta Tiranës. Unë s'kam fare njërë. Unës jam pa punë, sepse rime e nipin, pavarësisht edhe kujdesarin më kanë e këtë. Burri pensionin e ka 85.000 lekë, me kaqë. E lodhur dhe e pashpres duke trukitur në dyert të administratës, sot ajo i drejtohet me mesazh kryeministrit Rama. Do i kërkoj ndihmë kryeministrit që të më japë një mundësi për ndihmën për kujdesarinë e nipit. Që të bëjnë diçka se unë nuk kam nga t'ja mbaj. Vjen se do ikit atë. Po, kurrë të tek, va. Hajde. Oh, bravo. Bravo, të dua shumë, të kam shokun ti më të mirë. Pagë nën minimale, kushte pune në ambientet të amortizuara edhe me lagështir janë problematikat që punojësit e postës shqiptare hasin prej vitesh. Sindikata e punojësve u ka dërguar disa kërkesa qeverisë të cilat nëse nuk do të marrin zgjedhje do të nxisin protesta dhe pezullim të punës në Tiranë dhe në rrethe. Puna ambientet të amortizuara dhe me lagështir, por mbi të gjitha ende pagesa në nivelin e pagës minimale, janë problemet që punojësit e postës shqiptare hasin pa u marrë asnjë zgjidhje. Në Kongresin e 3 të Federatës së Sindikatave të Transportit dhe Telekomunikacionit, Sindikata e Postës Shqiptare rreshtoi kushtet në të cilat administrata punon prej vitesh. Kërkesat themelore që ne kemi drejtuar kashi administratorit të postës shqiptare janë rritje e pagash. Janë punojësit që paguhen më pak, punojës që marin 35.000 lek të reja. Kërkesa jonë është për rritje page 35% dhe në 50%. Kërkes tjetër e rëndësishme që i kemi bërë, se janë disa kërkesa, është njofja e vjetërsis në punë, si pas kodit të punës të legislacionit shqiptarë. Posta shqiptare përfshin rreth 2500 punonjës në 533 zyra postare në të gjithë Shqipërinë. Funksioni i saj nuk është vetëm aktiviteti tregtar, postat shërbejnë edhe si një ndërmjetëse midis biznesit, qytetarëve dhe institucioneve. Ndërsa funksioni është kryesisht duhet sipas përfaqësuesve të sindikatës, mungesa e mjeteve të punës por dhe amortizimi i zyrave vërehen më shumë në postat e rrethëve. Po si ka mundësi që as kërkuj nuk i dhim ka në postën shqiptare për këta punonjës që marrin 350.000 lekë? Po si ka mundësi, si keni duru dhe rem tani, që po të shkësh ke drejtëria postës në firë, të më falni për shprejet, po duhet të kalesh për mes brezve duke luftuar, po si ka mundësi që ne kërkojnë stile lapsa, letër për shkrujt dhe në vend stile lapsave kërkojnë boj për pikturu, po si mundet që ato të bëjnë punën me mjetet motorike të tyre, janë pa mjetet motorike, 2 vjetë nuk bëjnë do t'i tendrë. Teksa ankesat janë dërguar drejtuesve të postës dhe ministrive të linjës. Sindikate e postës shqiptare paralajmëron protesta nëse nuk do të merren zgjidhje nga qeveria. Në rast se edhe pas kësaj kërkese nuk do gjejmë zgjidhje, ne do detyrohemi, do shta dhe jashtë dëshirës tonë, por do bëjmë grevë një orëshe duke mos shërbyer në gjithë sportelet e postës shqiptare. Izraeli kreu sërish sulme në veri të rripit të Gazës të dielën duke shkaktuar së paku 36 viktima. Ushtria izraelite pretendon se të vrarët ishin pjesë një celule terroriste. Në tre javë, sulmet e Izraelit kanë shkaktuar rreth 800 të vdeku në Gaza. Së paku 36 persona humbën jetën si pasojë sulmeve të Izraelit në veri të rripit të Gazës të dielën. Të dhënat u publikuan nga autoritetet shëndetësore palestineze, ndërsa ushtria izraelite tha se kishte eliminuar mbi 40 terroristë në Jabalia në 24 orët e fundit, kishte çmontuar infrastrukturën dhe kishte gjetur numër të lartë pajisjesh ushtarake. Ndërkohë numri të vdekurve nga një sulm ajror izraelit të shtunën vonë në një lagje banimi në qytetin Beit Laja,
u rrit në 40, tha Agjencia Zyrtare Palestineze Lajmeve. Në lidhje me këtë ngjarje, ushtria izraelite tha se kishte kryer një sulm të sakt, duke përdorur municione ndaj një grupi terroristësh. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë të Gazës, në 3 javët e fundit, sipasojë sulmeve në veritë enklavës, kanë mbetur të vdekur rreth 800 njerëz. Zyrtarët palestinez thanë po ashtu se ofensiva e vazhdueshme ajrore dhe toksore Izraelit ka dëmtuar sistemin e kujdesit shëndetësor në Gazën Veriore dhe po bllokon ekipet mjekësore që të arrinë në vendet e bombarduara. Shërbimi emergjensave civile njoftoi 2 ditë më parë se operacionet e tyre u ndërpren, pasi Izraeli ndaloi dhe plagosi disa nga pjesëtarët e personelit të tyre, ndërsa shkatëruan kamionin që lëviznin nëpër zonat ku kishte nevoja të mëdha për ndihmë. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara do të mblidhet të hënën pas sulmeve të Izraelit në Iran. Irani kërkoi mbledhjen, duke pretenduar se Izraeli ka shkelur ligjin ndërkombëtar me sulmet e drejtpërdrejta kundër tij. Në një letër drejtuar Këshillit të Sigurimit, misioni i përhershëm i Iranit në OKB tha se veprimet e Izraelit përbën një shkelje serioze të sovranitetit dhe integritetit territorial të Iranit dhe janë një shkelje flagrante ligjin ndërkombëtar dhe Kartës së Kombeve të Bashkuara. Ndërsa ambasadori i Izraelit në OKB, Deni Denon, tha se kërkesa e Iranit ishte një tjetër përpjekje e Iranit për të na dëmtuar këtë herë në arenën politike, duke u zotuar të mbrojt për të drejtën e Izraelit për të mbrojtur veten. Një libër dedikuar rajcës, historisë, traditave dhe zakoneve të saj është sjellë për lexuesin nga autorët Flori Karaj dhe Mimoza Vasku. Përmbledhja voluminoze Rajcë në Palc është edhe një punë studimore për këtë zonë të librazhdit, të kaluarën e saj, doket, folklorin dhe karakteristikat e banorëve të Rajcës. Rajcë në Palc është ky libri dedikuar historisë, betejave, traditave dhe figurave intelektuale të kësaj zone të librazhdit. Përmbledhja voluminoze me dokumenta nga arkivat, dëshmi e gojdhëna janë sjellë në një libër nga autorët Mimoza Vasku dhe Flori Karaj. Afro 8 vjet punë dhe kërkime u është dashur autorve për të sjellë për lexuesin dhe brezat e rinj historinë e Rajcës, traditën dhe zakonet e saj. Libri trajton historinë e Rajcës ndër shekuj, që nga antikiteti, që nga lashësia edhe deri në ditët tona. Rajca ka një histori shumë vjeçare, me ngjarje pikante, me ngjarje të rëndësishme. Jo vetëm të kohës Skënderbeut që është një nga perlat e historisë, por të gjithë kohërave. Kemi trajtuar lindjen, fejesën, martesat, në fel, si bëhet një dasëm tradicionale rajcare. Jo rastisht është vend Rajcë në Palc, sepse në Rajcë fillon gjithçka. Që nga betejat, luftat e përsekutimet. Ish presidenti Bamir Topi pjesëmarrës në promovimin e librit, ka vlerësuar punën e autorve, që si pasi nxjerr në pa vlerat e kësaj zone. Sigurisht betejën e Torvjollit e Domosdovës e kemi mësuar që është në fillore. Por vonë e kam zbuluar Rajcën. Rajcën e kam zbuluar vonë për hir të kësaj misie që unë kam ndërtuar prej shumë vitesh me Florin, një njëri i ndershëm, i apasionuar dhe së bashku me Mimozën kanë sjellë në një libër monografi voluminos këtë libër kaq të bukur. Botimi i Rajcë në Palc është vlerësuar dhe nga drejtues të pushtetit lokal të Librazhdit, punim që sipas tyre do të ndikojë në vlerësimin më të mirë për zhvillimin turistik të zonës. Hasmëritë që tronditën Tiranën e 1800-s është titulli më i ri që prezanton Rezarta Deli Sula pas dy veprave të mëhershme. Gazetare në rolin e studiueses këtë herë rrëfen historinë e dy familjeve tiranase përmes dokumenteve osmane. Pashmangshmërisht ajo lundron mes dokumentesh që kanë lidhje me tokën e saj. Rënjët e diktojnë drejt një misioni që nuk është më i thjeshtë, por që Rezarta Deli Sula tashmë ka sfiduar veten. Pas dy libreve për Tiranën e saj të dashur, Deli Sula nxjerr në pa histori që janë shkruar në dokumente osmane, por që grishin me intrigat e familjeve të pasura, fati të cilave diktohet nga pushtetit e koha. Pyetja më e madhe që i lind zakonisht një gazetari është: a duhet botuar ky libër? A duhen publikuar këto dokumente? Por unë vendosa ti botoj këto dokumente pikërisht për të treguar
që gjakmarja në Tiranë nuk e shumë tipike, por sporadike. Vendosa të botojt të dokumente, pas regjime diktatorial, nuk ju la mundësi familjeve të mëdha, ashtu si dhe jelëve, për të njohur të shkuarën e tyre, dhe këto dokumente zbardhi një pjesë të zëngjirit të këti fisje. Vendosa të botojt të dokumente, pas të në to zbulohet arsyetimi juridik dhe parimet të së drejtës, në ato shekuj kur vëndi ishte në pushtimin Osman. Dhe së fundi vendosa të botoj këtë dokumente, sepse është momenti që historia e këti qytetit të dalë në pa. Ka zilur që këtë histori, që në thelbi përmbledhë në titullin Hasmërit, që të rëndit në Tiranën e 1800-ës, ti prezentojnë në një vënd të lidhur, po aqë pashmangshmërisht sa ajo me historit, në kalan e Tiranës në tokat e tuptanëve. Kur bashkë me përkthyesin Ermal Nuria në vitin 2020, po shfletonim dokumentet e shkruara në osmanisht, veçova dhe disa titull që kishin të bënin me gjakmarrjen në Tiranë, e pikërisht ato të fisëve toptane dhe jella. Edhe në këtë takim, Rezerta Delisula shpjegoi misionin e saj Palën Mënjan, thirrjen që të gjitha familjet tiranase të kërkojnë në fotot e tyre familjare imazhet e një kryqyteti për të shënuar memorien kolektive dhe jo vetëm atë personale. Dhe këtu e përfundojmë këtë hapësirë informative, për të tjera zhvillime ju mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Dajemi këtu bashkë, miru pafshim.